të vendosej sasia eksplozivit në kiçin apo në fundin e tragetit, ishte një sasi e konsiderueshme eksplozivi, kjo e lidhur me një aparat celular i cili ishte vendosur pra në vakum do të thoj, autori i cili humbi dhe jetën, por qoftë edhe persona të cilët mund ta kenë dëmuar, nuk kanë llogaritur diçka që mendojnë hetuesit që ka ndodhur. Në momentin që autori është afruar pikërisht anijes, kanë hyrë valet e Greqisë, roaming dhe në këtë lloj ka ardhur mesazhi, ka ardhur një mesazh në numrin Greece, që do të përdorej pikërisht në aparatin celular që do të mundsonte shkrepin dhe ndezjen e eksplozivit, dhe kjo ka qenë fatale për autorin Armand Nela.